Se të dhëmë do, Vicente. O, më rëzitë, kërë me pudhë shumë, një qinerë mos më pudhë shumë, dhe të pra vazhdo në shtu, po më falë e sorë, po në gjithë, po abitë nëse, po më vjenë me kërë shtu. Zema, do të më pudhë shumë letë, vishë, qysh për shamur që? Që shto, po e di, po së është mirë, di qysh, po e di, bre, po, shto kërë më lërë, dhe më lërë. Si do rimar banën, e? Si do rimar banën, e? Po, që sa bën? Po, si do rimar banën, e? Stilin hekur. Në sedili aty, dytë. Edhe vishë i kopëm durët, edhe vishë i presëm. Banorët që do rinë janë. Gjysore s'pullë kërkësh. Hekin ndërko vazhdo. E përmen, jo, gjysore kërkësh. Ora 5 mëngjesit në aletu prit. Se shumë jetë anumile. Gjosht i mëngjesit. Arbona, bërë ma shpejt se jetësum. Gjysh a flejt, se një nësem. Periode më duke përshën gjosht e lejt që shumë prit, halo. Se si, qa? Kledi vazhdo me ushtrimet. Kledi, ale, jo, tjo, ale i vjerë. Ka në gjosht e 4 lejt, edhe 2 ma jesin të qatë e lanis. Këmë në vitu. Këtë në i losht, të delë anina, fa, vesh edhe vjena petë për e në renë. Aja, ale se ka thonë edhe një. Do me thonë, prendën, dilën dëllë dikush. E, tjo, që e shumë e vëmë mua. Ka, si si është jashtë shumë e mua. Si si është jashtë shumë e mua. Si si është. Në dhe më zgrimë fare. O, sa kam qeshë. Të vazhdojmë ti? Bo, që është putha letë? Me bështumë. Bo me të putë që është putë thënë, e? Do të që të tabi shofën. Shkot vjen. Se di, po këshu është se nuk e di këto. Edhe du t'i pëshirë. Du t'i pëshirë me tha, me tha, këpëtë. Jo, po, me bo me ngrimirë. Po, dhe një soja bje dhe vjerë setën.